Pasuritë e paluajtshme nuk janë të preferuara vetëm për të investuar, por edhe për të pastruar paratë e krijuara nga aktiviteti kriminal. SPAK thotë se paratë e krimit kryesisht pastrohen në sektorin e ndërtimit, në blerje apartamentesh, ndërtesash, trojesh apo blerje biznesesh. Si një nga krimet më të përhapura në vend, pastrimi i parave me kalimin e viteve është sofistikuar, me synim kamuflimin e parave kriminale. Për te pasurive të paluajtshme, SPAK raporton se një pjesë konsiderueshme e parave të pista po pastrohen duke bërë investime në makina, veshje luksi, ora të markave të shtrenjta, bijuteri e deri tek investimet në pajisje kompjuterike. Jo të gjitha qytetet janë tërheqëse për pastrimin e parave, pasi edhe ky lloj krimi ka krijuar një hartë specifike e përqendruar në qytetet ku gjenerohet më shumë ekonomi e para. Investimi në pasuri të paluajtshme me para të dyshuara se vijnë nga aktiviteti kriminal janë kryesisht në Tiranë dhe në zonat bregdetare, në Vlorë, Durrës e Lezhë. Një tjetër formë e pastrimit të parave vjet thuhet në raportin e prokurorisë të posaçme, ishte edhe përmes shoqërive tregtare, të cilat kanë pritur para nga jashtë në llogaritë tyre bankare dhe duke shërbyer si ndërmjetës kanë bërë transferta në shtete të tjera. Gjithashtu në 2023-shin ka pasur rritje të rasteve ku janë bërë depozita në llogari bankare në Shqipëri në emra shoqërisë tregtare apo personave fizik të afërm të të dyshuarve. Vjet numri i procedimeve të regjistruara për pastrim parash thot SPAK është rritur me 75% në krahasim me vitin 2022. Në 2023-shin vetëm për pastrim parash janë regjistruar 35 procedime penale, nga 20 që ishte numri në 2022-shin apo 15 në 2021-shin. Për herë të parë në vitin e kaluar, SPAK ka bërë edhe hetime që lidhen me kriptovalutat dhe sasi të konsiderueshme parash të depozituara në llogari bankare.